Më shpjegoj diçka. Në këtë moment jemi me pamjet live nga Moska, aty ku ban fjalën e tij edhe presidenti rus Putin nga ceremonia. Çfarë do të thotë kjo në këtë moment dhe sa qetëson apo agravon situatën mes së dyave? Shteteve. Për shumë, unë prapë jam njëri u gabuar për të folur për publikun, sepse unë nuk jam amerikanofil, që që do lëgjë që tot Amerika është jo, e vërtet. Jo, ti do japësh mendimin tënd, ashtu si që një ti politikat ndërkombëtare, se nuk është të thënë që ti është me Shëban që të flasësh. Ideja është, neve nuk e dim se si ka filluar konflikti në këto rajona. Okay. Pra, në Rusi, më thënë, rusët e atyre rajoneve, Luhanskut, Donetskut, Zaporizhia dhe Khersonit, pretendojnë se janë forcat paramilitare ukrainase, të cilat kanë sjell terror tek popullsia ruse. Po. Dhe popullsia ruse është ankuar në Kremlin, te agentura e Kremlinit, dhe jo se Putinit po intereson mbarvajtja apo mirëqenia e atyre rusëve, por mbarvajtja e tyre konsiston njëtën pik me ekspansionimin e tij, sepse ai nuk e toleron dot që pas 91-shit Ukraina u humb. Edhe ka të paktën që nga 91-shi deri në 2022-shin që Rusia e qun Ukrainën të vetën. Po. Nuk po flasim formalisht, sepse de jure ajo është e kuptoj, endar, e kuptoj. Por de facto të gjithë kryeministrat dhe presidentët e Ukrainës deri në Burgosin e Timoshenkos kanë qenë pro rus, pro Putinit. Dhe tani, këtu po bëhet një doli një aktor, i cili është Zelinski, nuk morën vesh nga doli si erdhi, qysh erdhi ky, boni një film, edhe u bëj pasur nga i filmi pas luftës, i cili pretendohet pak nga anët e, nga ana e lindore, pra nga fronti lindore, sepse unë për të bëj një analizë, pakën që ti përrafrohet sa më shumë të vërtetës, duhet të shikosh edhe mediat perëndimore, po duhet të shikosh edhe ato mediat lindore, se çfarë thonë, që të bësh një lloj sintetizimi, tezë, antitezë. Dhe zotria, sa po ka hedhur gurin tjetër të qaut? Se unë këtë duhet të të pyes, duke shpall aneksimin e 4 rajoneve, forcohet? Hodhi gurin tjetër të qaut dhe tani i vendos në presion, a do vazhdoj prapë me diplomaci NATO, do të rihiqet, apo do vazhdoj me sulm mushtarak? Po vazhdoj me sulm mushtarak, janë thrirë të gjithë, më thënë, Kazakistani, Estonia, gjitha kanë mbyllur kufit për ushtarët rusë, për meshkujt rusë, që duan dalin që mos të futën në rezervistë. E kuptova, po. Pra, 800.000 ushtarë Rusia i ka efektiv, që i kanë kushte lufte. Deri tani nuk është bërë luftë. Kanë qenë aksione ushtarake sa për të që ne jemi këtu. Luftë mirë fillt, jo, që ne jemi këtu. Guerilase, me drone, me diçka. Okay. O bë lufta frontale, që unë prapë nuk e mendoj se mund bëhet luftë frontale, sepse në 2022 nuk mund bëhet dot luftë frontale, sepse ka posedojnë gjithë armë. Si që është fjala luftë, luft, po? Luftë frontale. Pa? Por, mendoj se, si që shofë unë, në qofë se NATO e kupton që zona e tyre influences mbaron diku, do mbarojt e këto 4 rajonet. E do fillojt prapo, në kam thënë, edhe në parë kur e më folur. Në zërat më tepër, do kërë rajonet e tjera, apo? E ka rajonet cilat mund t'i kapi Balkani përëndimor, që i qonë që kanë marrë neve, blokojnë Rusin me Serbin, që mos dalin me zde, vëndet Baltike, po Finlandën, Finlandën që nuk e ka NATO, po prap e ka kërsenuar dhe Rusia NATO për Finlandën, dhe Finlandën vetë në qofë sa antarsot, po? NATO pra i do vëndet neutrale, Rusia këto. Sepse nuk intereson din pjesën NATO-s. Të kuptova, po? Pse, sepse kjo bëhet me analogji. Në 61-shin ndodhi kriza e raketave kubane. Dhe ishte Amerika është në kushte që është Rusia sot. Po kanë ndryshuar rolet. Pra, kur Rusia ja çon në Kub te Fidel Castro raketat, u ndje shumë e kërcënuar dhe donte të përdorte bombën përfamore. Rusia pse nuk e ka këtë drejtëshë? Sepse në gjeopolitikë, un jam pedagog i gjeopolitikës, nuk mund të flasësh dot variabël i mirë, variabël i keq. Ka vetëm variabla politik, pra luhet me interesa real politika. Nuk ka njëri mirë, njëri keq. Nuk ka shtetet mirë apo shtetet këshia. Ka shtetet cilat imponojnë se janë më të fuqishme ekonomikisht dhe ushtarakisht. Ka shtetet dobte si punojnë që nuk imponojmë dot askujt. As vetes tonë. Një kuptoj, pa. Dhe unë mendoj se po vjen teza e Huntingtonit, Samuel Huntingtonit, po zbatohet. Ka vite që është fabrikuar, po zbatohet. Që është përplasja e qytetërimeve, the clash of civilization. Lindje, fronti perëndimor dhe fronti lindor. Okay. Dhe po të shikoni rishtazi në përfjalimet e Putinit, Lavrovit, Bidenit, Kamales, fronti lindjes, fronti perëndimit. E përdorin e përdorin tani. E kuptoj. Ndarjen lindje perëndim. Dhe ç'a ndodhi? Ndodhi që
Irani kaloi në izolim total, hoqi nga që është influencë totale, kineze, talibane, ruse, indiane. Dhe veç kësaj? Dhe NATO tani duhet i përballet edhe një boshti shumë të fuqishëm, i cili është Indi, Rusi, Kin. Dhe nuk e ka dhe aleatin e vetë kryesor në NATO-s Turqin, e ka me sjellje ekspansioniste. Po mësuaj që me kalimin e muajve rriten më shumë problemet për NATO-n sesa për vetë Rusin. Lufta sapo ka filluar. Domethënë, nëse po flasim për luftë, për plasje interesash. Kjo fjalë ishte keni para asgjë akoma. Po pik si mbreti diell. Lufta vetëm ka filluar tani. Sepse këta vetëm po lëvizin. E kuptova. Po i lëvizin gurët. Pra, kjo lloj gjëje është totalisht mesazh i hapur që un tani bëj se çat dua në rajonin tim. Edhe ta bën edhe me ligjërisht që janë këta me këtë lloj anketimi e shpall sot ta janë 99%, 98%, 87%. Është vogël ajo, gjithsesi që po zhvillohet. Dhe po flasim për një shtet i cili shtrihet në 8 zona kohore. Të kuptova, po. Dhe çfarë po bën NATO? NATO e bën neve e gjykojmë sjelljen e Putinit. Vlla, çfarë preti nga Putini?